Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka vendosur të thrasë për herë të parë një mbledhje të përbashkët të 59 deputetëve të koalicionit opozitar për të koordinuar aksionin kundër qeverisë së Rama. Mbledhja do zhvillohet të martën në orën 12 dhe ftesa i është dërguar liderit historik të Partisë Demokratike, Sali Berisha, si dhe Lulzim Bashës, i cili u zgjodh një muaj më parë në kryet PD-s. Gjithashtu në këtë mbledhje janë ftuar edhe aleatët Shpëtimi Drizi Vangjëldule, Dashamir Shehi, Agron Duka e Fatmir Mediu, të cilët në 25 prill u zgjodhën deputet si pjesë e koalicionit me Partinë Demokratike. Duke ruajtur dhe respektuar qëndrimin apo mendimet individuale të çdo deputeti për zhvillimet apo debatin e brendshëm në Partinë Demokratike dhe në kampin opozitar, ndaj bindjen me shumicën e kolegëve që kjo nuk duhet të na pengojë për të bashkuar dhe për të unifikuar qëndrimin dhe aksionin opozitar kundër keqqeverisjes së Edi Ramës. Duke pranuar se konflikti brenda Partisë Demokratike ka dobësuar betejën kundër qeverisë Rama, Gazmend Bardhi u bën thirrje deputetëve që të bashkohen e të përcaktojnë një agjendë në betejën kundër mazhurancës socialiste. Ajo që dihet është se Sali Berisha dhe të gjithë deputetët që e mbështesin atë do ta pranojnë ftesën e Gazmend Bardhit dhe do të shkojnë në mbledhjen e 5 shtatorit. Edhe aleatët kanë konfirmuar që do të marrin pjesë në këtë takim, por ende nuk dihet nëse Lulzim Basha dhe 10 deputetët që e mbështesin do ta pranojnë apo jo ftesën e Gazmend Bardhit. Studentëve dhjetorit